Pse ka gjithmonë një pasqyrë në ashensor, mësoni arsyen. Prania një pasqyre në ashensor nuk është vetëm për të parë veten tonë, ka disa arsye, prandaj në ashensorët modern një gjë e tillë nuk mungon kur. Arsyeja vërtet është një gjë tjetër, padyshim më strategjike, duke qenë se mbyllja në një kuti të varur në boshllëk gjeneron ankth të kuptueshëm tek shumë njerëz. Kjo është arsyeja pse prodhuesit e ashensorëve janë përpjekur të zvoglojnë shqetësimin e pasagjerëve dhe në vend që të përshpejtojnë shpejtësinë e ashensorëve për të reduktuar minutat e shpenzuara brenda tyre, gjë që do të kishte sjellë probleme mekanike. Zgjidhja ishte instalimi i brendshëm i pasqyrave që shpërqendrojnë njerëzit. Gjithashtu, pasqyrat e bëjnë hapësirën e ashensorit të duket më e madhe se sa është, duke ndihmuar njerëzit klaustrofobik të shmangen nga çdo sulm paniku.